12 people have been killed in a mass shooting in the southeastern European country of Montenegro. Në tragjedinë që ka ndodhur të premten në Cetinj, ku një 34 vjeçar ka qelluar për vdekje disa persona dhe ka plagosur disa të tjerë, ka raportuar edhe mediat e huaja dhe ato rajonale. Ku në kronikën e sotme ne do ju shfaqim disa nga raportimet e tyre në lidhje me këtë tragjedi. Cetinja, kryeqyteti historik i Malit të Zi, që tani do të mbahet mend edhe për ngjarjen e rënd, ku humbën jetën në rrethana të pakuptimta 11 vet, mes tyre edhe fëmijë. Idemo juživo do Crne Gore, javlja se naš Dragan Sjekloća. Čuli smo prve informacije o tragediji. Šta je sve do sada poznato? Težak, dakle, dan za Cetinje i za Crnu Goru, kao što smo već mogli čuti od stavova zvaničnika. Ovo je, dakle, nezapamćena tragedija ove vrste za ovu državu. Ein Amokläufer hat in der montenegrischen Kleinstadt Cetinje 10 Menschen erschossen und ist danach von einem Passanten getötet worden. Der Täter hatte zuerst... Mediat franceze raportuan, banorët në Cetinje të Malit të Zi umboshen me mosbesim të shtunën, teksa u përpoqen të kuptonin një të shtënë masive që po ndodh në qytetin e tyre. La petite ville de Cetinje dans le sud-ouest du Montenegro a vécu une heure d'horreur vendredi. Mediat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës raportuan se Cetinja është e famshme si shtëpia e ish-kryeqytetit mbretëror që prodhoi një varg prektorësh të njohur, por për dekada kishte rënë në gjendje të keqe ekonomike pas mbylljes së një fabrike pajisjesh që dikur kishte qenë burimi i jetës së komunitetit. Qyteti piktoresk i rrethuar nga malet fitoi për pak kohë famë për të qenë gjithashtu shtëpia antarëve të bandës famkeqe të vjedhjes së Xhevahirëve, të njohur si Panterat Roz, antarët e cilës janë kryesisht nga Republikat e ish Jugosllavisë. Incidenti vjen pasi mali i Zi është në gramat e plota të sezonit të lartë të turizmit të shumë pritur pas dy viteve të pandemisë së koronavirusit. Me një normë papunësie prej rreth 18% dhe një pagë mesatare mujore 9.520 euro, mali i Zi mbështetet në turizëm dhe tërheqen e rreth 300 km bregdet të katërt se bashku me malit e ti mahnitëse për të rritur të ardhurat e ti. Krimi organizuar dhe korrupsioni kanë mbetur dy çështjet kryesore që mundoi vendin, të cilat autoritetet janë zotuar të trajtojnë nën presionin e Bashkimit Evropian. Janë këto disa raportime që përshkruajnë qytetin e Cetinjës. Po ashtu përmendet se të shtënat masive, megjithatë, kanë qenë të ralla në vendin e Adriatikut. This is an inconceivable tragedy. Njërën nga mediat e huaja përmenë se në vazhdën e masakrës, kryeministri Dritan Abazović shpalli 3 ditë zi zyrtare, duke thënë se incidenti ishte i paprecedent në historinë e fundit të Malit të Zi. Të gjitha qytetet e Malit të Zi u solidarizuan me Cetinën, duke anulluar të gjitha aktivitetet kulturore dhe sportive, dhe me shpresë se kësaj lloj tragjedish të mos ndodhin më kurrë.